si do të vazhdojnë më tej me aktivitetin e tyre politik është në dorë të atyre. Normalisht shumica vlerësoj që duhesh bërë kurse në vend vazhduar rruga ligjore, ne respektuam mendimin e shumicës dhe menduam që ta çojmë deri në fund të betejës sepse ishte edhe një detyrë morale që kishim ndaj persona. Çështën na mbroni ju apo jo? Apo kaq është detyra juaj? Po nëse është nevoja patjetër. Besoj që ne kemi ndjekën fillim dhe jo, më mirë se ne nuk e ndjekim. Jo, ana profesionale. Edhe pse jeni larguar, ja kanë bërë me dieni që çdo kërkesë profesionale, asistencë ligjore që do ken nevojë, do lindi e nevojshme, mua më kanë dispozicion, nuk kam asnjë problemi. Jo më vullnetarisht. Të herë në siglin e studës e gjorë. Jam suar vullnetarisht kështu që nuk ka problem. Të herë nuk jema pjesë e studës e gjorë. Ja kam detyrim atyre njerëzve që na kanë besuar dhe na kanë ndjekur për një kohë shumë gjatë. Indrit, sa beson realisht ky rekurs që kene hartuar ti me sotin kthupi, ti me Rezartin, për them të dy dhe me emër, do t'i kthej vulën demokratëve euroatlantik? Qëndrojmë në aspektin ligjor. Për te emocioneve, ti je më i ftohtë se kurrë, tash më kështu që jam i bindur që do ja bësh një qëndrim drejt. U mendoj që gjykata e apelit nuk ka zbatuar detyrat e lënda nga gjykata e lartë. Për shemb, ti majmë rradh. Gjykata e lartë ka lënë detyrë që të vlerësoj në themel lishmërinë e vendimarrjeve të kuvendit të 11 dhjetorit 2021. Nuk e ka bërë. Gjykata e lartë e ka orientuar gjykatën e apelit, ka thënë që nuk ka dy palë në proces. Ka vetëm një palë në proces, dhe pala në proces është Partia Demokratike e Shqipërisë. Gjykata e apelit duhet të shikojë se kush ka qenë përfaqësuesi ligjor në atë moment. Domethënë, takrat e përfaqësimit i ka pas Komisioni i Themelimit, apo i ka pas Luzim Bash, apo Keleda Libej. Këtë duhet shikojë gjykata e apelit. Dhe këtë gjykata e apelit ka dështuar ta bëjë. Po thotë që nuk le të themi dorëheqja e Bashës ishte një fakt i njohur botërisht. Edhe dihesh apo? Ja, edhe qendroi po. Po, edhe thotë që për të vërtetuar këtë thotë, kemi vendimin e kolegjit zgjedhor. Apo jo? Po. Që është që ka njohur Keleda Libejin kryetari komanduar. Po. Në rast se thotë që autorizimi për zotin Alibej për të firmos ankimin nuk shërben sepse zoti Basha ka dhënë dorëheqjen. Po kur e dha zoti Basha dorëheqjen, kush u bë kryetar? A u bën Keleda Libej? Sepse kemi vendim gjykate që e pranon që Enkleda Libeja ishtë bërë kryetari komanduar i Partisë Demokratike në datë 21 mars 2022. Që nga kjo datë, zotja Libeja është kryetar i komanduar i Partisë Demokratike. Kemi vendim të kolegjit zgjedhor. Tani, ankimin a e ke firmos zotja Libeja? Nuk e ka firmos me autorizim, po e ka firmos si kryetari komanduar i partisë, me të njëjtat tagra për të përfaqësuar partinë me të tretët. Domethënë vendimi i apelit ka një nonsens logjik, sepse merr vetëm pjesën e parë, edhe harron të përmendi pjesën e dytë që zoti Alibej është kryetari komanduar i Partisë Demokratike. Dhe faktin që zoti Alibej ka përfaqësuar Partinë Demokratike, kemi zgjedhjet lokale që përfaqësimi ka qenë i vazhdueshëm. Edhe kryetari i Partisë Demokratike në zgjedhjet lokale, i njohur ligjërisht dhe me vendim gjykate dhe me prova të administruara në proces, zoti Alibej. Tani nuk mund të marrësh vetëm pjesën e autorizimit dhe të lësh pa përmendur pjesën e vazhdimësisë institucionale si kryetari i komanduar i Partisë Demokratike. Mirë, zoti Sefa, një nga arsyet që ju thoni që okay, duhet ta lëmë betejën ligjore, ka të bëjë me faktin që është artikuluar nga ana e drejtuesve të grupimit Demokratët Euroatlantik që drejtësia e kapur nga Berisha dhe Rama ja dha vulën Berishës. Nuk dua të hy në këto. Pra, nëse është ky qendrim, atëherë pse shonin gjykatë lart? Pra, kjo është, a është një nga arsyet që e kushton apo jo? Kam thënë që në momentet e para kam thënë që vendimi pranohet, edhe unë kam pranuar vendimin. Po. Vendimi është ekzekutuar, ka sjell efekte. Drejtuesi i Partisë Demokratike sot është Komisioni i Rithemelimit me ata 29 emra që janë të listuar. 23 nuk në mos gaboj. Tani rekursi është një veprim ligjor që ti e bën dhe ndjek të gjithë hapat ligjor që të përcakton ligji. Nëse do ishte bërë paralelisht Partia Demokratike. Unë si Indrit, ti do ishe larguar? Si Indrit, e kam pyetur, nëse do ishe krijuar Partia Re, do ishe larguar? Po të pyes drejt për drejt. Si, nëse do ishe. Nëse pas vendimit. Nuk ka lidhje me krimin ose jo, nuk ka lidhje. Okay. Ka lidhje me një reflektim timin, okay. Lidhje pra nuk me mos reagimin politik. Jo, nuk ka lidhje, domethënë un kam opinion, gjithë secili ka opinionin e vet, normalisht ata kanë drejtën e vet, kolegët e mi, Rezarti, Edvini, e gjithë me radhë kanë idenë e tyre që normalisht për vlerësimin tim
që e shoh sot është ide e drejtë sepse ti nuk mund të presësh një vendimarrje nga dikush nga një palë e tretë që nuk varet nga ty për kozjatën e vendimit gjykatës për të bërë pjesë aktive e zgjedhjeve. Qofse ti ke kundërshtuar Sali Berishën që hyri në zgjedhje me LSI-n edhe me Nartndokën, nuk mund të bësh të njëjtën gjë, po do të bësh një veprim të ndryshëm prej tyre. Kjo është diskutim tjetër politik, por doja të kthehesh te fakti që unë nuk kam dëshirë dhe nuk marr përsipër as të them që drejtësia është e kapur nga Sali Berisha, as është e kapur nga Edi Rama, dhe as këta të dyja çuan vullën njëri tjetër. Pavarësisht se unë kundërshtimet e mia për vendimin e gjykatës mund të kem dhe më tash për këto, po unë i shkruaj dhe mbaj qendrim. Keni qendrimin ligjor. Ligjor të në rekurs, por unë nuk mund të pranoj një politikë që edhe mas 34 vjetëve themi që politika gjykata këtu, gjykata atje e mori dhe e çoi, sepse në rast se ne kemi pranuar reformën drejtësi dhe kemi pranuar si të tillë, nuk mund të themi vetëm spaku është reforma drejtësi. Votimet sa 8 vjetorin e votimit. Po nuk mund të themi që vetëm spaku është reforma drejtësi, edhe të gjithë tjerat nuk janë, sepse 90% e gjithë jetës të qytetarëve shqiptar ose 95% e gjithë jetës edhe aktivitetit njerëzor të qytetarëve shqiptar janë me gjykatat e zakonshme të jurisdiksionit zakonshëm. Edhe spaku ka vetëm një pjesë që është shumë e vogël në porcion me të drejtën, por është ajo që është më publike sepse lidhet me funksionarët e lartë dhe nevoja që kanë qytetarë shqiptar për të parë pandëshkueshmërinë që të eliminohet njëherë për gjithmonë e bën dhe shumë atraktive pjesën për të marrë informacione nga SPAK. Në rastin më të mirë, sa kohë do duhet që rekursit merren shpërtim? Ligjërisht është për 30 ditë, për kërkesa të tilla është për 30 ditë, po besoj që tani po të pyesi avokatin. Po nuk mund të jap një përgjigje përfundimtare për sa kohë që kërkesa gjykatës lartë është ajo që është. Dhe fakti është që ti nuk e di sot se kush është trupa gjykuese, si e ka kërkesa trupa gjykuese, edhe sa kohë do t'i duhet trupës gjykuese. Besoj që në qoftë të kemi zgjidhje përfundimtare të gjykohet shpejt, që mos ta kemi këtë çështjen përpara zgjedhjeve të përgjithshme, sepse unë nuk dua, siç e kam thënë edhe disa herë, edhe që të bëhet sebeb kjo çështje ligjore për t'i dhënë justifikim palëve për rezultatin zgjedhor. Indrit, si kanë qenë reagimet e miqve tuaj për largimin nga politika? Kanë qenë mikse me të drejtën, sepse një pjesë e tyre ka njohur në një situatë tjetër që është ajo profesionale dhe normalisht situata profesionale. Nuk është kohë dhe drejtë sefa politikanëve. Kishën të pakënaqësi që kisha kushtuar më shumë kohë aktivitetit politike dhe kisha lënë anën profesionale dhe ndjetë një gëzim të jashtëzakonshëm. Por na kthehet një shok i humbur. Te kjo pjesë edhe thanë që më mirë që aktivizohesh në profesionin tënd edhe si avokat. Kurse një pjesë tjetër patjetër që kanë qenë bashkëpunëtorët e mi dhe kanë ata domethënë keqardhjen për gjithë këtë aktivitet politik që nuk është i shkurtër në kozjat, është shumë i gjatë, se mbaj mend që nga që më shumë e vogël që ja marr. Familja? Dhe kjo është më e rëndësishme. E çliruar më në fund. E çliruar. Pra ishin totalisht dakord me ju me këtë vendim. Besoj që janë çliruar edhe kanë një pjesë të madhe të stresit të përjetuar gjatë kësaj periudhe. Sepse stresi i përjetuar nga unë pa tjetër që transferoj në pjesën më të madhe në familje dhe të prindrit, të bashortja të... Indrit, tani, thash, nuk është ndoshtë shëmbull dhe më duhur për të rinë për të larguar nga politika, por kur ti listove arsyet, totalisht dhe akord me ty, po... Qëfar mesaj ke për të dhe natyre të rinve që duan të hynë politikë, Indrit, tani, ti u largove, dhe është pak nonsens, një një që largohet nga politika, ti jabë mesaj për ata që duan përfshihen politikë. Shiko. Ndosha ti mund t'i apësh me më shumë lerë, që mos bëjnë një dhe gabime që ke bërdi. Ti e një gjithmonë vetë vetëja njafton, edhe të besojnë veprimet që ndërmarin, ose të besojnë qëndrimet që ata kanë. Morali është i domosdoshëm politik edhe mos të ndëgjojnë këtë retorikën e shpifur që mundohen t'ja implementojnë në debatit publik ku thonë që politika kështu është edhe duhet mësojmë, sepse politika është e tillë edhe nuk është e tillë, vetëm Shqipëria është e tillë, sepse janë njerëzit pa moral që e bëjnë edhe njerëzit që kalojnë ylbere politike her pas here dhe nuk e kam për turp thonë që politika është e këtillë. Politika nuk është e këtillë, besoja që nuk është e këtillë, shpresoj mos jetë e këtillë, po do më thëmë,
për jetimet personale të mia nuk duhet ndikojnë te aktivizimi. A do ketë një moment ku ndryshe pa mund ta rishoh, rimendoj këtë vendim? Të shohë ti lëm pa kohë vetes. Po them që kur të jetë një situatë dhe një ambient më i përshtatshëm politik mund të jetë mund të jetë një moment i volitshëm për të riaktivizuar prapë në politik, por mendoj që si që situata e shot zymt me t'jemi sinqert me ju, nuk shoj që mund të kemi në një kota afert një aktivizim, ose një ndryshim të skenës politike dhe të mënyrës se si e shojnë drejtusit të anë politike. Në nërit me që jemi në koreflektimesh, dy momente duhet, momente më i vështirë, ose gabim më i madhë që ti mund të kesh bërë në politikë, dhe momente më i bukur në politikë për të. Shiko, unë... E njësëm nga duhesh. Po duhet me që jemi moment reflektimesh, mund t'i theme të shmëtim. Gabimi u e më madhë, momente më vështirë. Kur nuk gjova familje, kur duhesh në gjuar. Që ta mos... Familjen dhe miqë lidhet me një moment të caktuar politik. Garimin lushje? Po mund tjetë da jo. Edhe kam garua vetëm prej burnis edhe për një fjallë... Fjallë dhënë. Një fjallë dhënë edhe normalisht kisha një qëndrim nga miqtë dhe nga familja, një qëndrim të kundërt, po duke qenë se unë fjallën e dhënë e kam një parim të domosdoshëm për ta ndjekur. Momenti gëzuar pastaj duhet të kaloj vite. Indrit Sefa, shumë faleminderit. E vlerësoj shumë që intervistën e parë më një herë pas njoftimit të publik lajmit për largimin politika edhe tek unë, e vlerësoj shumë. Je gjithçka më pritur këtë herë në secilin gjithmonë ato që ti të bësh më mirë, analizën juridike, kështu që studion e Euronews e ketë hapur, e ke pasur të hapur dhe e ketë hapur gjithmonë për çështjet që kanë bënë me aspektin ligjor. Faleminderit. Shumë suksese në rrugtimin tënd. Në profesorin tënd dhe shpresoj të kem sërish si politikan, në një të ardhme. Faleminderit, si dihet. Faleminderit. Hapësirë publicitare, rikthehemi sërish.